Mirë mbrëma dhe mirë se vini të dashur miq në vizionin e pasdites. Rikthehemi për një të premte tepër interesante. Sot emisionin do ta nisim me një çift që në fakt rastësia i ka bërë bashkë. Ai është apasionuar pas modës, ndërkohë ai është motivational speaker, pra motivon njerëzit për të pasur një jetë sa më të bukur. Sot do të kemi të pranishëm në studio për të na rrëfyer më shumë për karrierën dhe dashurinë e tyre. Fatime dhe Fationi është me mua dhe unë i përshëndes, mirë se vini. Mirë se u gjetëm. Historinë e dashurisë, po patjetër duam të fillojmë fillimisht me studimet që keni bërë. Fatime ti je marrë shumë me modën, ke studuar në Londër, ke bërë shumë studime derisa të mbrish këtu ku je. E nisim fillimisht me dëshirën tënde për të studuar në Londër. Si nisi gjithçka? Në fakt, unë masterin kam bërë në Londër, jam drejt përfundimit vitit të dytë, pra vitit të fundit, më në fund e mbyll shkollën. Dhe ka ardhur si pasoj në fakt e pandemis, pasi nuk është se ishte plani im për të vazhduar jashtë, por pandemia me ndryshimet e saj çfarë bëri, vendosa për ta bërë jashtë. Dhe normalisht që pjesa e blogut nuk është se ka lidhje me shkollën dhe nuk është se më çoi shkolla tek blogu, në fakt ka ecur paralelisht që nga viti i parë në universitet kam nisur që të merrem ta kthej faqen publike, okay. Sepse unë në mendjen time gjithmonë kam qenë duke bërë të njëjtën gjë, por në formatin pak më profesional mori drejtim kur isha në fillim. Ti studiove në fakt për burime njerëzore, e ke fokusin në një vend tjetër dhe pasionin në një vend tjetër. Si kombinojnë këto të dyja? Nuk e shikoj as pak problem çështjen që pra të çfarë studion, ti duhet të përfundosh apo të marrësh një drejtim të caktuar mbi bazë asaj çfarë studion. Dhe un jam shembulli më perfekt i kësaj që besoj që janë shumë të rinj sot që kanë po të njëjtën histori si un, pra që studion për diçka tjetër dhe jeta i ka çuar në drejtime komplet të ndryshme, por gjithmonë mbetet formimi dhe dëshira për të formuar dhe nga ana profesionale, pra që mund ta bëj shkolla në këtë rast dhe pastaj pasione që i ke kombinuar perfekte, në mënyrë perfekte me Sasha, po të pyes dhe Fationi sa ka kombinuar pasionin e tij me studimet. Fationi je autor, merresh me editimin, merresh me speaker, pra të flasësh tek njerëzit. Si janë kombinuar tek ti? Ti ke studiuar në Shqipëri në fakt, nuk ka lidhje me Londrën. Në fakt si çdo shqiptar, kultura e arsimit është miks. Mirë, po tek ne folësit motivues, kjo është pikë fort, sepse ti ke mundësi që të ambientohesh ose të përshtatesh në çdo lloj mjedisi që ti je ose ndodhesh. Unë në fakt masterin e pare kam përfunduar për biokimi në metodat e mësimdhënies, më pas masterin shkencor, kultur, media dhe editim, ndërfutën edhe shkolla ose trajnimet i jashtme, kombëtare dhe ndërkombëtare, të cilat më kanë ndihmuar shumë për të realizuar ato mesazhe që ne duam. Dhe personalisht kështu e perceptoj që çdo lloj investimi që bëhet tek vetja, kurs, trajnim, apo arsimim, apo diplomim, ajo është një pasuri shumë e madhe e cila e ndihmon njeriu që t'i jap atij të arrijë qëllimet që ai don në jetë. Absolutisht. Sa më shumë ti investoj, aq më tepër ai ka për të përfituar nga këto lloj investime, se shpesh diskutojmë me studentë dhe të rinj, kur nisin ose startojnë kurse të ndryshme profesionale. Dhe në fund i them që t'jeni të sigurt që çdo investim që keni bërë te vetja, qoftë edhe një gjuhë të cilën ndoshta askush nuk ja di vlerën sot, do të vijë një kohë që do t'ju kthehet mbrapsht. Absolutisht, shumë e vërtetë. Sepse është ligji i jetës që nëse ti jep për veten tënde, atëherë ke për ta rikthyer mbrapsht atë shumë shpejt. Shumë e vërtetë, shumë e vërtetë. Po ndërkohë, si bashkohet Shqipëria me Anglinë, Fation dhe Fatime, si jeni njohur ju të dy? Ishit njohur përpara se vajzat të shkonte në Londër, se duam të dim pak atë rastësinë që i bëri bashkë. Që nuk besoj që ekziston rastësi, besoj gjithmonë që gjërat janë të programuara, por që ne i zbulojmë dal ngadalë. Kush e tregon më bukur histori? Po, tani e bukura, dhe më thënë, fakti që kam ndodhur, pra nga i gjithë historia, kam ndodhur, ka lindur dashuria, është e bukur në çfarë do lloj forme që tregohet. Qartë. Ka nisur rastësisht, pa tjetër që për te shkollës, për te pasionit tim, jemi marrë gjithmonë edhe me punë vullnetare në organizata OJQ, dhe rastësisht kemi pas punuar dhe angazhuar në të njëjtën organizatë, por në qytete të ndryshme. Dhe nuk është se dinim ekzistencën e njëri tjetrit deri në pikën ku patëm një takim të përbashkët dhe aty patëm atë kontaktin e parë, shkëmbyem pastaj kontaktet, flisim për atë çfarë na mblodhi aty dhe pastaj kështu nisi dhe njohja jonë. Shumë e natyrshme njohja. Në fakt ka edhe një detaj shumë interesant kur
kur u takuam tek një eveniment i përbashkët, ka qenë asambleja e organizatës. Në pamjen e parë, un kam menduar që Fatimia është e huaj, nuk është shqiptare. Dhe normalisht nga e krijove këtë ide. Nga pamja, nga fashioni, nga look-u, stili që ajo përdorte. Tek është shqiptare. Po, dhe thash kjo është një vajzë e huaj dhe madje kam pyetur një kolegen time dhe i kam thënë nga është kjo vajza. Më ka thënë nga Shqipëria dhe këtu ka qenë një surprizë shumë e bukur edhe ka qenë një shkak akoma më tepër për t'u afruar. Jo sepse me t'huajt ne nuk kemi relata ose kam diçka tjetër, por se ishte një motiv më tepër për t'u afruar dhe për të ndarë qëllime dhe shqetësimet e përbashkëta që në atë kohë ose në organizatë ne ndanim gatishmërinë për ta përhapur të mirën ose gatishmërinë për të kontribuar në shoqërinë, aktivitetet sociale e kështu me radhë. Ku bashkojnë profesionet tuaja? Në fakt, patjetër ka gjëra që njëri motivon tjetrin, besoj keni marrë tashmë këtë filozofi jete. Po ku bashkohen? Unë them në zemër. Në zemër. Shumë mendoj. Ku bashkohen sipas tyre? Patjetër, u merrem me paraqitjen e jashtme, ndërsa së brendshmi kemi Fationin. Një instruktor shumë të mirë, kështu që kombinojmë mjaftueshë mirë dhe normalisht ana e motivimit nuk është vetëm për të tjerët, por së pari vazhdon së brendshmi nga familja jote dhe pastaj normalisht që nëse ti nuk provon dhe nuk merr suksesin tek njerëzit e tu, se mund të marrësh sukses nga njerëzit jashtë. Kështu që suksesin parë kemi marrë fillimisht ju që më pas e tregoni tek të tjerët. Duhet të di pak reagimet që kanë pasur familjet tuaja për dashurinë tuaj, si e kanë pritur? Nga ana jote Fatjon, si e pritur? Se po qesh. Po për familjen tënde. Jo, do t'rregoja vetëm një detaj. Në diskutime sipër me Fatimen, unë nuk ishte fillimi dhe normalisht ne disa gjëra nuk i shprehnim në mënyrë të drejtë për drejtë. Dhe unë nuk besoja dhe thoja që Fatimia e ka mbyllur çështjen me familjen. Ka diskutuar, i ka ndarë idet, ka ndarë shqetësime dhe ndërkohë që Fatimia thoshte jo dhe këtu ka qenë mosbesimi i vetëm dhe asnjëherë tjetër ndaj Fatimes. Dhe rezultoi e vërtet që nuk e kishte ndarë si ide me familje dhe në momentin që më thotë që nuk e kam ndarë si ide me familje, atëherë jam personi hapur që nuk e shija të arsyeshme të dërgoja të hynte të dikush në mes për të komunikuar, për diskutuar dhe ditën e nesërme kam shkuar dhe kam takuar babain e Fatimes. Zduroj, do të ta mbyllim këtë. Po, kemi diskutuar se ishte në favor për të përfituar në kohë, okay. Për të vazhduar me hapat. Çfarë kishe frikë, le të themi, Fatime për patjetër është vështirë në fillim ta komunikosh këtë gjë, po ty çfarë të mbante? E pare gjë, unë jam vajza më madhe familjes dhe isha rasti i parë, normalisht që komunikimi, nuk është të kishtë ndodhë ndë një rast më përpara dhe ta kishtë në pak më të thjesht komunikimi. Si të përgatitur. Unë thashtë të mbyllti, sheshoj të gjitha gjërat që kam me Fationin fillimisht dhe pastaj të gjëja një moment pak më përshtatëshëm për t'ja thënë që i thatyre mund si vinte si bam, të më dhe si surpriz, që da mirë edhe ato me qëtësi, se normalisht, vajza... Normale. Gjithi dashurinë e saj dhe do ikë, se kështu i bie. Dhe kjo është ajo çfarë mua më bëri dhe më pengoj pak në fillim. Por në fakt, edhe pati ndodhë edhe një takim tjetër, ku Fationi po prezantonte, po të kjo organizat, pra po prezantonte një punim të ti në një aktivitet, dhe prindërit e mi pati të që... E pan, dhe... Njëshin. Po, njëshin, por ama vajza ishte rritur, kështu që edhe atur nga në tjetër i kishte rënë në sy Fationi. Okej. Do më thënë, ka qënë diçka e përbashkët dhe një dëshirë përbashkët si nga anë e prinderve, si nga anë e jonë. E gjithë të forcët të universit që bashkët në Fationi. Dhe me pak fjallu, pak modestin, kishin folur mirë për mua, pa që në djenit të kësaj situate. E kishin parandirë, pa? Dhe kjo që e ditur që ju gjithë dhe një njoje me njëri tjetëri. U pranuat nga familjet dhe më pas të vion lidhja ju e sa vite u bën tashmë? Që jeni bashkë? Të një që jetojmë bashkë, jam bërë 5 vite. 5 vite, ju jeni të martuar, jeni të martuar. Ti me Londrën e ke ndarë atë, shkone vjen e bënë online? Pjesën e Londrës nga që thash në ishte pandemia dhe na favorizonte shumë dhe unë pata mundësi që ta zhvilloja dhe mësimin online.
edhe nuk është se më është dashur që të shoj. Jo, jo, absolutisht. Fation, duke qenë se ti je shumë pranë njerëzve që të kërkojnë këshilla, të kërkojnë ndihmë, duke qenë se ti motivon shumë njerëz, a të ka ardhur një histori, të ke dëgjuar, ke lexuar ndonjë histori që të ka prekur dhe ke thënë, shikoj, është shumë e rëndësishme ta ndaj me njerëz, sidomos në shoqërinë shqiptare që kemi nevojë të dëgjojmë histori personale që na frymëzojnë. Mund të ndash diçka nga eksperjenca jote me ne? Patjetër, historitë janë të shumta, madje janë edhe prekse njëkohësisht, sepse ka shumë të rinj dhe të reja që shkaku kryesor është vetbesimi i ulët. E vërtet. Dhe në mungesë të vetbesimit, ata mbyllen në vetvete dhe mendimet e tyre bëhen shkak dhe prandaj ne i mshojmë fort kësaj që mendimet janë aq të rëndësishme sa mund të bëhen shkak deri në vetvrasje. Dhe ka patur shumë raste dhe shumë histori, para 3 javësh më shkruan dikush i cili ishte një profesion ekonomist, por tha ka rreth 5 muaj që unë nuk dal nga shtëpia, sepse më duket sikur do gaboj, më duket sikur unë nuk ja dal dot më, dhe kjo ka qenë arsyeja sepse ata e kishin hequr nga puna, e kishin lëvizur në një punë tjetër, dhe puna tjetër ishte me ulje niveli ose ulje standardi, dhe ai e kishte pësuar sikur matja dhe standardi që të tjerët vendosin për ty, mendonte se ishte standardi i tij. Ndërkohë që të tjerët mund të vendosin dhe standarde më të ulta, mund të vendosin dhe etiketime shumë më të ulta, dhe normalisht trajnimet janë ato të cilat e ndihmojnë individin që ta shohë situatën në një këndvështrim tjetër. Dhe madje ishte konsultuar dhe me njerëz tjerë, të cilët i kishin thënë që ti nuk bën për tek ajo punë. Dhe këshilla ishte që nëse dikush të thotë që ti nuk bën, ai është kufiri i dikujt tjetër dhe jo kufiri jot. Kufiri jot është diçka tjetër, është personal dhe e di vetëm ti se ku e ke kufirin dhe nuk e di dikush tjetër. Dhe ishte shumë mahnitse dhe mesazhet kur ata shprehin dhe thonë që ne kemi ndryshuar shumë, ne kemi marrë iniciativa, mirënjohje që shpesh herë ndajmë, domethënë edhe me fatmën, sepse janë raste suksesi. Realisht janë raste suksesi të cilat i ndihmon sidomos të rinjt për të arritur ato objektiva që ata duan. Dhe ti patjetër merr edhe kënaqësinë tënde për te profesionale dhe anës njerëzore që ke shpëtuar një jetë, ke përmirësuar një jetë. Ndërkohë dua të ndalesha pak edhe tek moda, e Fatmës, e cila shumë ka një pasion, e shoh dhe grimin, e ka perfekt kurimin e detaj. Fatma, si e menaxhon tashmë këtë rolin e influencer, se tashmë mund të quhem veten e influencer. Patjetër. Si e sheh këtë modë që ti përfaqëson? Unë shikoj natyrshmëri, jemi rritur bashk, pra unë isha fillimisht, pra kur nisa universitetin, kur akoma isha duke zbuluar vetën time, ndërkohë që këtej ishte edhe pjesa e Instagramit, dhe pra si që po thaj edhe në fillim, unë mendoja që po e bëja ashtu si që duhet, por në fakt, tani e kuptoj dhe më dhënë që kam qënë në hapat e parë dhe pa tjetër që tani ka rritur në një tjetër standard, por është mishëruar me mua dhe është diçka që unë e bëj me pasion, është ajo që farun pëlqej dhe kur kthehet, domethënë kur vazhdon dhe e bën edhe publike, nuk e quan më se diçka si punë apo diçka tjetër lodhje. Ajo është edhe motivuese. Po, por thjesht e ndan edhe me atë grupin tënd që të ndjek në Instagram. Prej sa vitesh e ke hapur blogun, e ke bërë të hapur? Të hapur u bën 6 vite. 6 vite është bërë. Po, e kuptoj. Por mund të them që ka qenë edhe më përpara, por thjesht siç thash, nuk ka qenë më private. Dua të rikthem përsëri tek motivimi. Është shumë e rëndësishme të motivojmë njerëzit. A u ka ndihmuar edhe e feja? Unë shoh që jeni të devotshëm, besoni në Zot dhe patjetër kjo mund të ndihmojë njerëzit që të afrojnë më shumë me veten e tyre. Ju sa ju ka ndihmuar për sukseset që keni arritur? Në fakt, unë nuk do e quaja ndihmës, pasi vetë feja ka një lirshmëri dhe një përgjithsim të gjitha veprimeve sociale që bën njeriu në jetë. Nëse ai merr një veprim për të arritur një sukses, kjo është fe. Nëse ai kontribon në shoqëri në një kontribut i cili është i vlefshëm për gjithë secilin prej nesh, atëherë kjo është fe. Dhe do të thoja që feja thjesht ka gjetur një lirshmëri për ta prezantuar të mirën dhe për t'i dhënë më tepër energji dhe motivim që ta bëja të mirë pa kushte. Po. Se ne kjo na mungon, që shpesh herë kur e bëjmë një të mirë, kemi nevojë natyra njerëzore që të kthehet mbrapsht. Kemi nevojë për një faleminderit. Dhe nëse s'na i thanë këtë faleminderit, atëherë demotivohemi, kalojmë në mërzitje, në dëshpërim, madje edhe nëse nuk na thon fjalë të mira që je veshur mirë, automatikisht e marrim si të kundërtën. Pra fakti që nuk ma fa, do të thotë që unë jam veshur keq. Dhe normalisht që feja të bën që ta bësh të mirën pa kushte. Se është një shprehje që thotë bëje të mirën, nëse s'ta din njerëzit,
ta di zoti. Do thot që kthehet mbrapsht dhe normalisht që energjia është më e madhe për ta bërë të mirë dhe për ta përhapur. Fation të janë kthyer gjërat që ke bërë? E ke ndier në jetën tënde çdo të mirë që ke bërë, e ke ndier? Patjetër. Thjesht këndvështrimi që ne kemi ndaj gjërave, mendojmë se ato nuk janë kthyer. Fakti që ne nuk e dim, për shembull, nëse kur kemi qenë të vegjël, gjyshet tona na vendosnin monedhat vogla nëpër xhepa. Dhe fakti që ne nuk e dinim, ne ishim të varfër. Mund ta kishim xhep monedhën ose një karamele, mund ta kishim, por ishim të uritur, të etur. Dhe në momentin që fusnim duart në xhep, atëherë e kuptonim që e kemi. Pra, kjo ndodh rëndom të njerëzit, edhe të unë edhe të gjithë tjerët, që nga neglizhenca ne kemi shumë gjëra të mira afër, por për shkak se nuk i dim dhe nuk jemi në dienin, jemi të varfër. Sepse çfarë ndodh? Për gjërat të cilat ne duam t'i kemi, atëherë ne humbim dhe gjërat të cilat ne i kemi. Dhe ky është një parim i rëndësishëm. Prandaj unë besoj fort që çdo gjë që bën njeriu të kthehet mbrapsht. E vërtet, shumë e vërtet. Kjo çdo gjë, gjë e mirë që bën aty të kthehet. Po edhe ato gjërat që ti ke bër pa dashje e keq ndonjëherë, apo jo? Patjetër, sepse merr mësimin. Pra në momentin që merr një përfitim, do thotë ti ke mësuar shumë prej saj. E vërtet. Për shembull, minimumi kam përfituar trajnim me falas për fashion nga Fatimi. Dhe kjo është një kurim i rëndësishëm. Është nxënësi mirë pasioni. Kam nxënësi më perfekt, sepse edhe un patjetër, nga që edhe blogu krahasim si edhe me shkollën, por ka ecur paralelisht edhe me bashkëtesën tonë. Dhe patjetër që ka një ndër mbështetësit e mi dhe në qoftë ai nuk do pranonte këtë, patjetër që as nuk mund të ishte një nxënës i mirë, as nuk do merrte asgjë nga unë. Normale. Pastaj kur të pëlqen trajnuesi, ai bindesh ne. Normale. Të shijon dhe mësimi, ja, të shijon. Ndërkohë kritiku më i madh kush është në çiftin tuaj? Kush ai që duket Fationi, po nuk jam e sigurt, ai që kritikon jo se bëre mirë, shikoj se është ndryshe. Kush është? Unë jam pak më shumë detajiste. Dua ta quaj edhe t'ja vesh asaj çfarë unë bëj, sepse edhe si femra dhe natyra femrës është që është pak më detajiste për t'i bërë gjërat në perfekcion, dhe me shkojnë në përgjësi marrin më shumë thelbin dhe prandaj është çift dhe prandaj jam bashk për të bërë atë, për ta plotësuar puzzle-in dhe për të mos lënë boshllëqe për gjërat e tjera. Mendoni që po dishit veç e veç do kishit këtë sukses? Pra çifti juaj ju ka fuqizuar dhe në profesionet përkatëse? Patjetër që po. Patjetër sepse është një motivim shumë i rëndësishëm. Dhe madje në fushën e motivuesve, një nga kriteret ose pikat të cilat të ndihmon të jesh i suksesshëm ose të dështosh është edhe një bashkëshortë e mirë, dhe e kundërta apo një bashkëshortë i mirë. Sepse mirë kuptimi ka të bëjë shumë dhe te pyetja që ju bët pak më parë, dhe shatoja që ne kemi vendosur të respektojmë profesionalizmin. Që do thotë, gjithse cili në fushën e vetë, fal respektimit të profesionalizmit, atëherë mirë kuptimi është më i lehtë për të arritur. Pra, se cili ka një fushë specifike që specializohet dhe normalisht është më lehtë për mua që t'i bindem Fatimes në fashion apo në fusha tjera. Absolutisht, edhe e fuqia që krijoni me njëri tjetrin të sjellë dhe suksesin. Flasim pak edhe për marrëdhënien në çift tani. Kush është ai që është, pra zënkat ekzistojnë në një çift, por për çfarë mund të ziheni ju të dy? Më duket sikur Fationi arrin të ekuilibrin diku, Fatma ekuilibër në një vend tjetër. Cilat janë ato gjërat Fatma që nuk vini dakord shpesh, po që në fund të ditës ka mirë kuptim? Në qoftë se do flisim për fillimet e lidhjes, padyshim që sa të arrijej të kuptoheshim me njëri tjetrin, sa të arrijej që unë të pranoja dikën në jetën time dhe të bënda ato çfarë doja unë, sepse secili njeri është individualist në fund të ditës dhe ka një rutinë, një kulturë të caktuar, sidomos kur vjen edhe nga një kulturë tjetër familjare dhe patjetër që bashkëtesa është paksa më e vështirë në fillim derisa të arrijet ajo pika, pra unë ta njoh personin që kam në krah, pra ta arrij, ta njoh dhe dalim përsëri tek ato çfarë kemi dëgjuar që mos e ndryshojmë njëri tjetrin. Por në pavetdije, ne duam që të bëjë dhe tjetri atë çfarë bëj unë, çfarë më pëlqen mua, por në fund fare ne duhet të respektojmë secilin pal, si unë Fationi, Fationi mua, apo çiftet në përgjithësi.
Dhe tani nga që kemi arritur atë njohjen dhe unë e di se çfarë pëlqen Fationit, unë nuk ndërhy më tek pjesa apo dhe Fationi. Ka më shumë një kuptim, ka më shumë respekt. Patjetër. Tani kur njohim njëri tjetrin, e dim se çfarë duhet na mërzitë, çfarë jo. Tani nuk mund të mërzitemi për gjëra të vogla pse të smapë telefonin për 2 minuta, që ka një shprehje në fakt që thotë mos prit që të martohesh që të jesh i lumtur, por bëje ti martesën të lumtur. Pra pasi ti të martohesh, ti je vendimtari për t'i dhënë asaj lumturi apo jo. Dhe normalisht, në një çift, nëse ata do të mundohen maksimalisht, se kjo është dhe fusha që mbuloj, nëse ata do të mundohen, se zakonisht ndodh në këtë mënyrë pozicionimin ndaj problemit. Kemi bashkëshortit përballë në mes të problemit dhe përballë është bashkëshortja njëri tjetrit. Ndërkohë që dhe problemi i ndan, sepse problemi është në mes. Ndërkohë që duhet të jetë pozicionim, ky është pozicionim i gabuar, duhet të jetë ndryshe. Duhet të jetë problemi në njërën anë dhe bashkëshorti dhe bashkëshortja në anën tjetër. Në anën tjetër, jo në mes. Të dy bashk duhet të shohin se ku është problemi. Dhe nëse ka kohë, unë do të tregoj vetëm një detaj të vogël. Kur kemi ndruar shtëpinë, atëherë vendosëm të poziciononim gjëra dhe medikamentet ose ilaçet, siç i quajmë ne ndryshe. Fatimia thotë do t'i vendosim tek sirtari, dollapi poshtë. Po. Më fal, tek dollapi lart. Ndërkohë që unë thash do t'i vendosim te dollapi poshtë. Dhe në këtë moment po insistonim dhe tham, po jo i vendosim më mirë lart, po jo i vendosim më mirë poshtë, i thosha unë. Dhe këtu ndalova për një moment dhe thash, nga vjen kjo lloj debati, nëse mund ta quajmë kështu. Pse kjo dëshirë? Pra nëse gjen burimin e problemit, ke gjetur vetë problemin. Ky është rregulli në motivim. Dhe duke bërë analizën dal në konkluzion dhe thash, Fatimia është fëmia i parë, ndërsa unë kam qenë fëmia i fundit. Dhe duke qenë Fatimia fëmia i parë, ka patur dhe shumë fëmijë të tjerë cilët ishin të vegjël. Dhe nëse medikamentet i lihen të dollapi fort, duhet i lini lart. Pra hyre empatia jote të ndihmoj që të kuptosh edhe Fatimia. Dhe këtë bën dhe folsi motivues. Thjesht gjen burimin e problemit, pra dalin të dy bashkëshortët në një anë dhe thonë ku është problemi, ndërkohë që rëndon ndot fajsimi njëri tjetrit. E vërtet. Sa po dhat një shembull shumë të mirë, të dini që vërtet shembull të tillë na nevojiten, shoqëria shqiptare ka nevojë të shohë edhe çifte të lumtur që vërtet arrin të zgjidhin nëpërmjet komunikimit gjithçka. Fation dhe Fatma, ju falenderoj shumë që ishit me mua sot. Ju uroj suksese në profesionet përkatës. Sinqerisht, na keni dhënë shumë pozitivitet dhe uroj që shoh sa më lart. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit. Faleminderit. Ne shkëputemi në pak më të bulistesh. Jemi pas pak.